Shqipëria e 25 viteve demokraci dhe në pritje të realizimit të aspirantës për të qenë pjesë e familjes europiane, ka nevoj për një klasë politike që nuk ngrihet tek konfliktualiteti, por tek tonet e ulta që çojnë në përmbushjen e kësaj aspirante. Ky është mesazhi që vjen nga ish-nismëtari i lëvizjes së dhjetorit dhe ish-ministri i jashtëm Besnik Mustafaj, i cili në një intervistë për Ora News, thotë se politika i ka të gjitha shanset për të zbritur në këtë teren logjik, siç e cilëson ai. Shqipëria ka nevojë për një kulturë të re politike dhe thelbi i kësaj kulture të re politike është sigurisht toni ulët, është toni propozues, toni konstruktiv, transformimi i atij që kemi përballë nga armik që konsiderohet në shumicën e rasteve sot në kundërshtar. Ne jemi kundërshtar politik, por që kemi të përbashkë Shqipërinë. Që pas dorëheqjes si ministër jashtëm i Partisë Demokratike, ai shoh për së jashtëmi zhvillimet brenda partisë më të madhe opozitare në vend, sikurse edhe kërkesën e artikuluar së fundmi nga leadershipi për një qeveri teknike. Është një kërkesë demokratike, tani kjo duhet parë në kontekst, por është një kërkesë krejtësisht demokratike, por duhet shtruar në mënyrë demokratike, jo vetëm formuluar në mënyrë demokratike. Ishkreu diplomacisë shqiptare e shesi të realizueshëm objektivin e qeverisë aktuale për çeljen e negociantave vitin e ardhshëm, por kujton se antarësimi mbetet larg. Unë teorikisht e shoh që t'jemi sinqertë, e shoh të mundur, sepse çelja e negociatave nuk është antarësimi. Do të thënë negociatat në rastin më të mirë zgjasin 10 vjet. Do të thotë që nëse çelen negociatat vitin e ardhshëm, ai 10 vjeçari do të jetë një 10 vjeçar intensiv pune.